E kam një tjetër, pro argumenti numër 2, e që është pasqyrimi i realitetit. Disa mbrojnë idenë se gjuha e ashpër dhe konfliktet janë një pasqyrimi i realitetit të jetës së përditshme, duke shtuar autenticitetin e programit. Ndërkohë, kundër argumenti 2 është dëm emocional për pjesëmarrësit. Përdorimi i gjuhës dëmtuese mund të shkaktoj trauma ose dëm emocional tek pjesëmarrësit, duke ndikuar negativisht në mirëqenien e tyre mendore. E vërtet apo jo, besi ka qenë pjesëmarrës vet, si ka ndiku kjo po, në pjesën e shëndet mendore? Muj me konfirmu këta, se nuk është që jem një shpesh mirë, kur jem po tjertë. Okay. Plus nuk kam pas kur gjë me mu. Po. Një hëshkes, si do mësë u ka një rast i bucit me ganinve të sasje në rejon, në gotin depresion, në orë, që kam njerës. Po. Une me plus ata i disha që jenë si shokë, nuk ja kum dit historinë. Në që aty njëftova, atë ishën njëna shokë, dhe ishën më rejon, e në ka traumë tërë, se flaj shumë mirë. Po. Në ko që janë pa një kesën që të më mirë. Po dhe janë... Edhe ka të vërteta pe i kësoj, se më varët pe nivellit debatit, zhurë ma, vdikush mërët me kom vetë ma senzitiv, pe i rasteve, njëhet ma mu friksu nuk ka, shpesh i një friksu edhe veç kur ju kanë thonë kontrolloj mikrofonin. Po, ta ne, jo të mirë, kontrolloj mikrofonin e sene. Po, është e vërtet që mundet me të kriju një lloj traume ajo farë pjese. Po, zakonisht edhe panorët. Mi po dy njerës të bërtit, varët pe natyres fare, ki unë vetëm natyres jetë edhe konfliktin përgjësi e urej, edhe me po, po edhe me buvet. Po, ka pas edhe plot banorë tjerë që kanë qenë pjesë e reality show, po që mrapa, masi që kanë dalë, jënë bërë për psikologë edhe kanë marë të trajtime. Zakonisht buën këta që përfshihen shumë. Po, është shumë e vërtetë. Se ta shparamënë, veç me po, është fështirë dhe lejnë me honi përfshihen. Përfshihen edhe emocionalisht edhe mundohen me luftu të qmës për me mëri që atë shmimin e madhë. I bimë shmën që kanë fuqë, dhe është ndinja fajtë është shumë e keqë se ja më besha kur dilë një ashtë, është që e keni me po realitetin. Zbërë që s'ka për një avë me najtë mërana. Roni, kjo pjesë më te për edhe takon ty me të qaru, a ndikon kjo mbyllja izolimit të përdorimi të shëndetit mendor?